Vikendin e kaloi larg shtëpis ku u vendos rishtazi. Këtë munges të mërgim lushtakut në shtëpin e ti në Lapnasil e shfrytzuan hajnat. Deputetit të Partisë Demokratike të Kosovës hajdotët i vodhën stoli ari me vlerë të konsiderueshme e madje edhe një armë me dy karikator për cilën posedon të leje. Klani vizitoi lushtakun në shtëpin e ti cili tregoi se rasti ka ndodhur gjatë vikendit, por të njëjtin e raportoi tek të hënën mbrëma pasi u kthyen në shtëpi. Thotë se ka disa persona tek të cilët dyshon, por për shkak të hetimeve nuk mund të flasë më tepër detaje e as para kameras. Organet e rendit e konfirmuan rastin dhe se po merren me të. Policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka iniciuar një hetim lidhur me rrethana që karakterizojnë rastin, me qëllim zbardhjen e tyre. Deri këtë pasdite, askush nuk është arrestuar për këtë vepër. Një rast i ngjajshëm në fakt, po gjatë vikendit që shkoi, ndodhi edhe në shtëpinë e shefit të lushtakut në parti. Shtëpia e kreut në detyrë të PDK-s Enver Hoxhaj, po ashtu që cak i hajdutve, ose të paktën kështu është raportuar në policin nga bashkëshortja e Hoxhajt. Kjo e fundit e kontaktuar nga televizionin nuk ka dashur të japë më tepër detaje, përveç se ka konfirmuar se ka pasur tentim vjedhje në vend banimin e tyra. Ndonë se janë të njëjtit subjekt, deputeti Lushtaku vlerëson se kjo rastësi nuk lidhet me përkatësim partijake, nga se as nuk ishin në djeni për vjedhjet që ngjan tek njëri tjetri.